pa problem, me të pajtëzat vetëm ka 4 persona, dhe më unë, në rrimi i tyne duhet bëhet si mas kapacitetet që i ka. Kërsa ashensore i njerëzve që është, në nëzat 25 persona, për atë arsyna duhet sa më poshtë të aktivizim. Kur po flasim për këtë ashensor, për sa metra thellësi po bëhet fjalë? Pra që duhet punëtorët, minatorët të futen në tokë me këtë ashensor? Ne këtu hymë për momentin në minatorë, hyrja ato këshkur dhe e shenja me fat, është në nësien bidetore 745, kose thellësia e horizontit 11 është plus 15, që i bje realisht 730 metra thellësi. Është nga pika hyrjes deri në zbritjen e stacionit në fund. Ndërkohë, cilat janë kushtet aktuale të minatorëve, zoti Ashari? Kushtet aktuale, po mendon këta që janë në punë tash apo? Këta që janë në punë, po, edhe në përgjithësi me pas do të flasim. Këta që janë në punë, është normale çdo sens, do të thotë rrim kohën në përmijje në për stacionet pompa, ventilatori e imit punon në stop, gjendja është normale së për çdo ditë, e vetë kose kushtës a i përket në përgjësi, minjera i ka të kushtë dhe rona specifiket veta, po në përgjësi nuk qëndrojnë kesh, e vetë mja problem që kem ne me që të stabilimentet borëcë edhe qëla si jenë stërë vjetrume edhe për këtë arsirë pak po kem të loshën. Se sa i përket tjera kushtëve, kemi posë para të ditë disa mungesat për rrëba e për këtu, ka pa ordër koha që t'ju ndërrohen, po është kry furnizimi, pritet që përndarja t'ju në dëmonë që shka jenë mrena kushtëve në mërë. Sa është i sigurt ashensori kur të regulohet, themi? Sa ka siguri? Po të mëllë, ashensori se përket pjesa mekanike, nuk ka të loqë. Ka problem vetëm të pjesa elektrike. Po,